لله الحمد لله ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى وخير الهدي هدي محمد عليه السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله تعالى وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صدق الله العظيم. Tënderuar e shumë të respektuar besimtarë, të gjitha hamd falënderimet i takojnë vetëm Allahut të madhruar, Zotit të gjithësisë. Zotit tuaj, Zotit tim, Zotit të parëve tonë, vetëm atij i takon nga të madhërimet e tyre në tokë. Atë e madhërojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Të zonë Allahu ai nuk do të mbetet në humbje, e këhëm ai s'ka kushtë në zonë. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër përpos Allahut, krijuesin e furnizuesin të vetëm në qetësi, si dhe dëshmojmë se Muhamedi alayhis salam është robi dhe i dërguar i tij. O ju robët të Allahut, dini se fjala më e drejtë është vetëm libri i Allahut. Udhëzimi më i mirë është vetëm udhëzimi Muhamedit Mustafa. E vdekja më e ëmbël, më e preferuar për besimtarin duhet të jetë dalja nga kjo botë me dëshminë e shahadetit la ilaha illa Allah, se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut, si dhe përpjekja për në rrugën e tij. Zoti i përfuqishëm thot në fjalën e tij, o ju që keni besuar, keni frikë Allahun me një sinqeritet të vërtetë dhe mos vdisni, mos duke qenë besimtar musliman. E në kapitullin Ali Imran, Versetë 190 të lexuar më lart, krijuesi i gjithësisë thotë: Në krijimin e qiellit dhe të tokës, në ndryshimin e natës dhe të ditës, ka argumente të qarta për ata që kanë arsye dhe intelekt. Si dhe në ajetin e lijues, ajetin 191, po të një sure thuhet: Për ata që Allahu e përmendin në përkujtim kur janë në këmbë, kur janë të ullur, kur janë të shtrirë dhe pëllohen në mendime rreth krijimit të qiellit e të tokës, e thonë, Zoti i, këtë nuk të krijove kot, subhane, i lartësuar qofsh, ruan abeti të limit të zjarë, të shmuar besim drejtë. Hutbën e kësaj xhumaje, e kam, ja kam kushtuar stinës të cilën jemi duke e jetuar që është stina e tij. Stinë kjo që simbolizon pastërtinë, pushimin dhe punesën. O ju njerëz, përkujtoni në vazhdimësi të mirat e shumta që Allahu ju dha juve. Jeni krijesat e arsyes, të mendimit, si jeni të vetme krijesat që posedoni inteligjencë. Mendoni për qijet, për diellin, yjet e shumta, për lëvizjen e hënës. Mendoni edhe për këtë tokë ku jetoni. Mendoni për kalimin e natës në fit të anës tjetër. Mendoni edhe për stilet e ditit. Për verën e nxehtë dhe dimrin e ftohtë. Të gjitha ato thjesht janë mirësitë e shumta që Allahu ja fali njerëzimit, të dashur besimtar. Me lejonin e këtë pjesë të hutbes të flas dish për këtë stil të bukur që mbar emrin stina e
Si në ditë të shkoha më të ftohtë të ditë. Dhe të bëhen shumë ftohtë, me rreshtje të shumta të borës, të përcjellura ndonjëherë dhe me errora të fuqishme, fortuna si dhe me temperaturat të ulta polare. Në këto ditë dimri, nga një herë kur shikojmë diellin, duke rezatuar shpirti dhe trupi ynë mbushet për plot me energji pozitive e gëzimi. Shpesh përmallohemi për pranverën, për plot jetë e gjelbërim, si dhe imaginojmë nxehtësinë e të verës. Do të e dretemi asi kur të mos kishte kjo skinë e dimrit e ki pacar, o ju të respektuar. Ne duhet të i duham të katër skinët të cilat Allahu në i përrojë, nga se Zoti i një cili ka krijuar universin, kushtet e klimës të botës ku jetojmë ne i ka përmbledhur në të katër skinë. I ndërgoni la, çdo skinë ka dobi e pa fund ndaj natyrës, ndaj florës e fakunës, taj botës primore e asaj shkazore. Edhe të qati, këto mirat të shumë nga janë nga i njërëzimi. Për shembu, në të eme mendojmë për skinën e timni, kur koha këtohet me shiu të lehet në borë, si dhe korja e drogës mblërë me akullin e acarë, vdesit të gjitha mikrobet dhe viruset që gjendën në temë, si dhe shkatorën të gjitha gjallësat e dëmshme në mitokë, me ujnë e borës dhe të shiu formohen burime e lumejnë, për plët ujrat të paskët ta, i cili ujnë është jetik për gjallesat, për bimet e për njëri ujnë. Qatë burimi ujnë në natyrë është një lëndizje vazhdueshme e ujnë nga toka në atmosferë në për një avullimi dhe nga atmosfera për në tokë në për një rreshjeve të shiur dhe të dëborës në njëma. Për ata që në gjikojnë, kjo quhet një shtëri dhe një mrekulli nga Zoti i gjithësisë, i cili na emëron me këto, Sumi Allahu alladhi khalaqa kull shay. Ajo është vetëm Allahu i cili çdo gjë ka krijuar të përsosur. O ju njerëz, krijimi i sinëve të ndeshë, para se gjithash na tregon fuqinë absolute që vizotron krijuesi i gjithësisë, Allahu i madhërisht në krijim. Atë që ka caktuar si ligjë Zoti për borën në natyrë, shkenca moderne sot, po e përdeton se kusht një parë për formimin e borës, është eksistenza e një reje, një trupi qiellor që ka në vend e kuj. E kur ftohet koha, rreth për rrotull copësave të akull që gjendën në mjedisin e lëngshëm brenda rrezë, fillon të formohen flokët e borës, të cilat zbresin në tokë e kështu përballen një natë, që quhet bukuria e artit hynor, e cila është e mrekullueshme, na kënaqësyri duke shikuar, por është shumë e vështirë për të shpjeguar dhe të ne njëjtën kohë për të kuptuar. Nëse i shikojmë këto fjalë të borës, që shkrihen aq lehtë në dorën tonë të ngrohtë, do t'i shohim me admirim, nga që janë të thurura si tandera e të qëndisura me yje, me forma të bukura gjeometrike që nuk i gjasojnë njëra tjetër. Të shmuar me si drejtë, të fjolla të borës janë unike, të formave të ndryshme janë delikate, që të kënaqin e së dhe syrin, por ka dhe njëherë të humbin edhe mendjen. Këto fjolla të panumër të e unike, quditërisht tërheqin delësin e mendjes dhe zemrave tona, që në qojnë tretë njohjes dhe nështrimi ka shimë gjeshtri të universit, Allahu të ngarcuar, i cili krijoi dhe sorisje, simetri e forës ashtu si qëtim i madhi zonë, të ndërruar muslimat. Djeni se i dërguar i Allahu, mësus i yna mëson e dhe kishë tjetër, e që ka të tëjnë me forë, dhe ka thënë se forë pastronë mëkate dhe gjunahe tona. Shpeshe të dhejtë i Allahu, lutej duke thënë, ja rapë po zoti, më pastronë nga gjunahe të mija me ujë, me borë dhe me me freshën. I dërguar i Allah, larga e gjunahe dhe me ujë simbolizon pastrimin e trupit për gjunaheve, ka se ujë është të burim pastërtije, më pas vjen bora ajo që e neutralizon, e ngrinë mëkatin dhe nëse fundi vjen breshën që e kotet dhe e shkatron përfundimisht mëkatin dhe e mënjanon nga besimtari. Andaj kretë për në fund të kësa gupe dhe të falemerojmë të madhin sot për këtë mirësi, ku me kërë pra me borën zbret ujë pa të cilin nuk ka jetë në tokë, andaj, dhe të jetë këtë dimër
υπερ injection που έρχεται παστρίκ πανέ. Πώς θα λέω, με το τίτλο αυτόντα, έδε σχανόρα. Γιατί με, ας τους ήτσι εγώ, ναι, το πουσκί, πάνε με σουμπάκι, πάνε μπρόγε, δίνησε, δίμρυγε, δε πανατάτος πιχτό. Με φέγει με του μορδελούαν, θα γίνει και κουητές, σοπριέτεν τόμα. Αν δάει το θεμένει κουητές οι σύλλανοι, δε σύλλαν δίσιν, δε σκήνανε τε δίμρυ. Δε το εγώα και σοντέχει, θα γίνει και κουητές, σοπριέτεν τραφή, του κέντου περμπάγιου, πούστε δε κλιματίκε, δε σένια δε κοινωνικαζιόνι. Τα ιέτα λιόν, ώστε εμανέτ, κατά ουλάου, περτεσίλεν το θιάπη βουλγαρί. Κι κουητέσι, έτσι να περπόρ, δεν επερπάγου. Δημόρτε με κάνει νερού, να τα γίνεν πω, μπορεί να οπάω το απόριο του ξεβούτ νερού. Να σε τεπτό νερό, κομμικαζιόνι, καλυτάρι, πότε δεν πρόκειται τε σύμπητα. Συνδετώνω πουλούας και τα μέτα και τα τατήρανε, ας τους συμπουλών και μάτι ζώτη στο γιόν να τύρ με γιορτάνια τα μόνες. Διέσαι να σε συμπουλών τα μέτα και τα τατήρανε, αλλά όπως συμπουλών τα μέτα που αναδειρέ. Τα πανεφούντε που συμπουλώνει να μαθρούα και με κοιτάρα τώρα που τσίλε τα μά ρούγαν τα ιδέντε λετώνα και αλλά όχι πρόν και ρούγανε του λεπτάπη τα μάρκο, τα σιγούρ, τα ρίν, τα σιγούρ, τα ιδρώνει της ατσάστε, τις ατσίτε, Βρισκήνει με φαντιγάρα τα τιούρε, δεν τα κθέν παρσανίσουν τόσο μία αρχή που είχα σούαρα την εμπόια. Δεν παναφούνται μία ράμπαινα ο ζωτή, να υπάρει να πάτε τόνα, που τόνα που με καρτώνα, να αιρέτα στους ισυμπουλών, γιορμάνι, γιορ, δικοβόρες, τέρ, μπόταν, σύντα παναφούν, που σημαλώνε μαλούα, και αλλάω την άουδα ζώντα, ρούμενε σπατίνι, έτσι να έχω δέτ μια τέτοια και να εξνάμε. Ελά, είναι άσυνα και να μην γίνονται γαντιμά, και να μου πάει μελή και κάτι γυράζει ζιαντά, και μάθαρα ο λαό την πάρει και να πάρει την κενά, είναι δίνει να μόνοι ζιαντά.